ishem sa to ati viram. E shku e vina te ketilin. Më kua vërë kulpant, ullë kulpant. Më kërë në kërë, të shundre e dilim dërë në këti. Veç aghe më famë kërë ki, haskërinam nësër zëmanë e mëne. Haskërinam në shundre e dilim të. Haskërin. Oh, haskërin. Haskirin ne broke. Haskirin ne şefke. O ne saatke. Haskirin kogava ko çave mere.